Zotë e di ku është struka ti në për internet, se di kërkush, veç hajde të foli diqka. Nuk është puna veç me plasu lajmen, me shitmen e vet kur mës me bo, asgjë, dhe kjo prevezvesëve qëtonit që qëti me i besu vetit se ti ke bo pun. A, bol ma, për sot e kryte punën. Ja, se ti ma, a përshë, gjithë të lajka i ke marë. Se, subhanallah, njëzit sot plasen në për internet informata për me marë lajka. Sa lajka ka me marë që kjone, sa përqime? Sot me thonë hongra buk, këtë aty, like, duke më babu. Bafë mirë që ke hongër buk. Subhanallah. Kesh në vajtore, like, aty në përshka, ju ka bo shprehi aty në, dhe pëtut në kjo, ka më bo, subhanallah, ka më bo si shprehi të njerëzit. Edhe me bo, dikush, mës më arre shpinën që ka bo një punë, mës më bo like, pësë ja vlirë, mërë, së pëmarin vesh, ta si gjonja, unë e për baj këta, kërkush like, së më abonë. Në të situatë është të ardë gjendja e rinis tonë. Gjdo sëndë marak me bo atyne like, me bo. Kur ta bën një punë, bën e për Allah. Heq më së mërzit, se të Allahu Teala e ki like, inshallah, nëse e ke bo këtë punë.